Të gjitha burgjet e vendit janë përfshirë nga greva e urisë disa ditore. Reaksioni zinxhir ka ardhur pas vendimit të qeverisë për t'u dhënë amnistin 2526 dënuarve me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Edhe pse drejtuesit e burgjeve pohojnë se të burgosurit refuzojnë ushqimin e burgut, por marrjen nga familjarët në këto plane të filmuara këtë të njëjtë në burgun e Foshkrujës, duken familjarët e të dënuarve që marrin mbrapsht ushqimet. Mësohet se në burgun e Shënkollit në Lezhë janë futur në grevë urie 90 të dënuar. Fillimisht revolta ka nisur me refuzimin e ushqimit për shkak të kushteve të këqija, e më pas ka marrë tjetër qëllim, pasi të dënuarit kërkojnë të përfshihen në listën e amnistisë. Edhe në burgun e Peqinit ka disa të dënuar që kanë refuzuar ushqimin me kërkesën për rishikim të vendimeve gjyqësore për të përfituar nga falja e dënimit të mbetur. Në këtë burg të sigurisë lartë vuajnë dënimin të burgosur që kanë kryer krime të rënda apo janë dënuar me burgim të përjetshëm. Disa ditë më parë ishin dy të burgosurit e bandës së Cërikut që pas dy javëve në grevurie në burgun e Drenovës janë sjellë në spitalin e burgut në Tiranë në gjendje të rënduar shëndetësore. Megjithatë nuk ka ende reagime zyrtare për këtë fenomen, ndërsa familjarët e të burgosurve nuk pranojnë të dalin në media, duke i udhëruar sigurisë së të afërmve.